Vendimi i katërt në mandatin e ardhshëm i qeverisë sonë me mua si kryeministër do të jetë miratimi i vendimit për pagesën e pagës së 13 për të gjithë shërbyesit publik që në fillim të vitit. Pra ju e dini që me ligjin për buxhetin, kur e kemi prezantuar në mbledhjet e qeverisë, ne kemi paralajmëruar pagën e 13 në vitin 2026, natyrisht për fundin e vitit, se numri 13 vjen mas numrit 12. Mirë po, një ndër vendime që do ta marr si kryeministër, i katërti me radhë nga 5 sot në numëroj sonte, është që paga e 13 për shërbyesit publik në vitin 2026 të jetë në fillim e jo në fund të vitit. Dhe kjo ka të bëj me mirësinë e qeverisë sonë, jo me bestytninë e numrit 13.